të tillë. Ndërkohë besoj që në rastin tuaj jo vetëm duhet ta dëgjoni atë 3 cm të vëmendjes për kujdes me fjalën, por duhet ta vendosni dhe ta keni pjesë të punës tuaj. Se të thuash që nuk janë tërhequr dhe ajo gjë shkakton kancer, do të thotë që krijon një panik tek njerëzit që nuk shërben për mirë. Ndërkohë që të na vendosni ne në kushte që të bëjmë detyrën tonë, sepse ju raportoni në këtë komision, dhe do duhet ta kishit bërë dhem përpara, patjetër që po. Unë nuk cënoj njëri personalisht, apo se prisni të cënoj në njëri personalisht, apo t'ju përmend ju me emër. Kur drejtohem kryetarit, them përfaqësuesi. Kur drejtohem për institucionin, e kam për punën që bëni. Kam respekt për çdo kënd dhe vjoj ta kem. Imunitetin se ka askush prej nesh në çështje që kanë bënë me Zotin, dhe më pak me sëmundje që as Zoti nuk i kanë dorë t'i shëroj. Faleminderit. Me lidhje procedurale. Procedurale, po. Unë mendoj që tërheqja e vëmendjes për produktet ushqimore, të cilat shpeshherë kanë në përbërjen e tyre edhe substanca të cilat shkaktojnë këto sëmundje tumorale, është me vend. Dhe të mos harrojmë që kontrolli i shtetit e ka konstatuar këtë fakt, rritjen në mënyrë dramatike të njerëzve me sëmundje tumorale në vitin 2023. Dhe gjykon që ka një lloj lidhje me çështje të tilla. Ka një dakord, po ne e dim shumë mirë që produktet ushqimore, doni të merrni zarzavatet, shikojni të gjitha se janë. Çajni domate, dhe shikoje, ha, dru. Ha. E kështu vin të tjerat, e të tjerat, e të tjerat. Edhe që duhen kontrolluar dhe ndaluar të shkojnë ke... mirë. Në regull. Tani, ta vazhdojmë, jo, si mi ke pyetur edhe koma. Kryetare, një sekundë. Sta kam dhënë mikrofonin. O. Zoti Xhelili. Zoti Spaho. Zoti Spaho, Zoti Xhelili. Zoti Spaho, Zoti Xhelili, ju të rrish vërejtjen. Si... Zoti Xhelili, kur të mbaroni... Alban. Sa vjet ti që ka domatë? Si ti e kokra domatë si? Po le ta kur tani mos ti qen çore ti. Po le ta mos ti qen ti. Mos e hash sysh, kam vetëm merakun mos e hash sysh. Lutem. Ja mirë ta tash. Të lutem. Tani. Tani Zoti Spao, Zoti Xhelili. Të dy kishit problem lojën që po bëj dhe nuk po jepshi mundësi, ndërkohë që keni 5 minuta, 10 minuta po merreni me njëri tjetrin. Ju lutem shumë. Një. E dyta. Natyrisht që duhet marrim zjarr, sepse informacioni që ishte shumë shqetësues. Do të shkojmë deri në fund. Por ama, kjo është për Zotin Spau, për gjithë ne. Ja njerëz që dëgjojnë, ja njerëz që punojnë, ja njerëz që shohim, duhet jemi shumë të kujdesshëm me ato që artikulojmë, por nuk i mbrojmë duke i treguar se si mund të helmatisen me domatet. Lutem. Jo duke i treguar, duke mos treguar kriterë. Pra, edhe një herë tani. Tani, kryetari se ka mbaruar akoma raportin, kryetar. Apo mbaroi? Jo, një sekondë, të bëj një pyetje pastaj. Domethënë, po vijonim raportin? Atëherë, ta lëm të lutem të mbaroj raportin dhe pastaj se po çështja ishte sensitive dhe ishte plotësisht e kuptueshme. Si? Po, s'ka marru raportin pra. Në një kam për 30 veta. Ka një të në qështje, në debati. Vetëm një koment kam.
Komentin për çfarë? Ja u shpjegoj unë, zoti kryetar, kur keni çuar pyetje te KLSH-ja, keni çuar edhe një pyetje për Agjencinë Kombëtare të Ushqimit, AKU-n, për raportin 2021-shit. Pas nuk e mbani mend juve se si prandaj se e pyetët kryetarin pse doli kjo pyetje that për AKU-n. Prandaj po të përgjigjet ai për AKU-n për rastin 2021-shit, se ke çuar pyetje ti, kush e di kush ta pas ka bërë këtë pyetje. Dhe kaluam ke raporti 2021-shit. Kështu që unë besoj që përgjigjet e pyetjeve të çuara që nuk lidhen vetëm me 2023-shin, por me 2021-shin, me 2022-shin e me radh, kanë gjeneruar edhe këtë diskutim. Dekor. Dhe një nga pyetjet që ju keni çuar në mënyrë specifike për AKU-n është përgjigjja kësaj, se ju sapo e pyetët që pse po na e sill këtë rast në vëmendje. Dakor. Gjëja e fundit që pres është manipulosh. Jo, po ta citoj pyetjen. Dhe gjëja e fundit po them është manipulosh dhe deformosh pyetjet e fjalët e mia. Kjo është gjëja e fundit. Nuk ka nevojë as kryetari kontrollor shtetit, as punojësit e nderuar për avokatin tënd në rastin konkret. Nuk ka nevojë, është e tepërt. Si zbatohen na faktet e vendimit të materialeve audituës në fazën e nga mbarimi i auditimit në terren deri në fazën e vadimit të projekt raportit të auditimit? A ka vonesa në rastin e auditimit tek Agjencia Kombëtare e Ushqimit, me sa jemi informuar nga AKU-ja, është vonuar dëkimi i raportit përfundimtar të auditimit në këtë subjekt? Nëse po, cilat janë arsyet e këtyre dhe kanë kthyer zotërit përgjigje? Pra, po çfarë më mendon 21-shin? Një sekond, mos fol pa mikrofon tash, e kuptoj që u pickove, po nuk ka nevojë të tash. Po pickohesh tash, pra tash, po lutem shumë, po s'ka nevojë të manipulosh. Po qartë, më qartë, kuptoj, po mos u komplekso domethënë tani. Ta kam thon. Dakor. Pra, nuk ka nevojë për ato. Ja pra ta citova pyetjen, edhe pyetjes i qëndrojmë. Pra, nëse e di unë se çfarë pyetje është janë adresuar, por nuk e di unë çfarë është pyetje, por thash, çështja që kryetari solli në vëmendje kësaj here është çështje që ne do duhet ta ndjekim, do duhet ta alertohemi dhe pa emocione, ju lutem shumë, pa emocione, se kuptoj që gjë e madhe kjo, kontrollosh emocionet. Është gjë e madhe, pra se the nuk dini ç'a pyetje, nuk dini. T'lutem, nuk dini ç'a pyetje keni thot. Nuk dini ç'a pyetje keni bër thot. Me demek na the dhe konfliktet e interesit e auditorit kishin bër pyetje, kuptoni punën tuaj, kuptoni përgjegjësinë dhe kuptoni sa e rëndësishme është të dish se ç'a thua dhe ç'a nxjerr nga goja. Kryetar, vijoni ju me raportin, lutem shumë. Vazhdo. Përdorni. Atëherë, për shkak të rëndësisë, ju referova rastit të cilin paraqitëm para jush, dhe do të donim që të kishim vëmendjen tuaj në rritjen e bashkëveprimit për rritjen e zbatimit të rekomandimeve të vendosura të dhëna në efekt jo vetëm të statistikave, por në efekt thelbësor të marrjes masave të përmirësimit në thelb të jetës qytetarëve. Njëkohësisht, ashtu siç rasti konkret edhe raste të tjera, ne i kemi të pasqyruar në qartë në aktet tona dhe të shumë prej tyre të adresuara për kryerjen e veprimeve të tjera të vlerësuara të detyrueshme nga ana jon për t'u adresuar në institucion.